Rama, Basha, Berisha, Bardhi, të gjithë dëshmitar në Komisionin Hetimor për Teams. Afërmend, apo jo? Sepse për këtë çështje kanë folur pra shumë të gjithë, kështu që në këtë sens po, mund të jenë të gjithë dëshmitar, por mbetet për të parë nëse lista përfundimtare do të miratohet apo jo, sepse një nga ndryshimet duhet theksuar që majoranca i bëri në mënyrë të njëanshme ligjit për komisionet hetimore është pikërisht kjo që lista e dëshmitarëve duhet të miratohet dhe të marrë pra fuqinë e kartonit dhe fuqinë e kartonit në komision vijon ta ketë shumica socialiste në këtë sens. Komisioni Hetimor ndoshta për ta rifreskuar kujtesën e televizionistëve funksionon në mënyrë të tillë. Pala që kërkon Komisionin Hetimor merr kryetarin, pala tjetër merr shumicën. Në këtë sens Komisioni Hetimor është kërkuar nga opozita që ka kryetarin dhe pala tjetër socialistët kanë shumicën. Me ndryshimet ligjore që u bën komisioneve hetimore, pala që ka shumicën, pra socialistët kanë forcën e kartonit, kanë mundësinë që të hedhin poshtë dhe të modifikojnë listën e dëshmitarëve të thirrur. Me ligjin që kishim më parë, çdo deputet antar i Komisionit Hetimor kishte të drejtën e vet të thriste njerëz që shikonte ai ose ajo të arsyeshme për të dëshmuar. Në këtë sens, që në fillim pra të këtë punës së këtyre dy komisioneve të reja hetimore, opozita po përballet në një farë mënyre me efektet e atyre ndryshimeve ligjore që kaluan në mënyrë të njëanshme. Anesti e shpjegoi pak më herët që lista do duhet të miratohet fillimisht nga komisioni dhe më pas dhe spak duhet t'jap në rastin e zotit Berisha për shembull pëlqimin e vet. Kështu që ka disa halka, këto janë si të themi një listë emrash që lista që doli dje erdhi nga opozita që e drejton komisionin, por nuk është ende le të themi një listë zyrtare. Kjo është për të